që në orët e para të mëngjesit një delegacion I Lidhjes Demokratike të Kosovës, aktivist dhe simpatizant e kësaj partije, bën homazhe tek varri I ish-presidentit Ibrahim Rugova. Sot bën 27 vjeç nga themelimi I Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe pikërisht në këtë vend, në rezidencën presidenciale, kjo parti zhvilloi aktivitetet e saj të para politike, në krye me presidentin historik Dr. Ibrahim Rugovën. Edhe kjo ditë u përcon nga fotografi personali I ish-presidentit Rugova, Adnan Ruhani, kujton punën gjatë viteve të para të themelimit të LDK-s. Në ato kohra shumë të vështira, gjithmonë si fotoreporter apo si fotograf, jam përballë me sfidat më të rënda, me rreziqet më të rënda. Mirë po, fotografia thojnë, fletë sa një mi fjallë. Lidhja Demokratike e Kosovës qysh në ditët e para të themelimit, kishte mbështetje në shumë aktivistëve që vazhdojnë ta përkrahin edhe sot. Ishën kohë të vështira, mirë po ishte edhe kënaqësi që u formu partia parë në atë kohë në ishte Kosovi dhe I mbrojti interesat e popullit të Kosovës. Ka ndryshuar shumë çka. Arsyeja është në atë se atëherë ka qenë lëvizje gjithë popullore, Lidhja Demokratike e Kosovës, të cilën e kanë përqafuar të gjithë qytetarët e Republikës Kosovës, shqiptar, po jo dhe shqiptar, ka pas të cilët kanë qenë antar. LDK ka edhe aktivistë të rinj, të cilët besojnë në vizionin e kësaj partije për rinin e Kosovës. Para 27 viteve janë kanë këta tri të Lidhjes Demokratike, të cilët e kanë që kauzën për liri pavarësi e demokraci. Në shënimin e 27 vjetorit të LDK-s, kryeministri njëherësh kryetari I kësaj partije, Isa Mustafa, tha se themelet e Lidhjes Demokratike të Kosovës janë më të forta se kurrë. 27 vjet më parë, gratë dhe burrat më të mirë të Kosovës u bashkuan për të dhënë fund errësirës. Lidhja Demokratike e Ibrahim Rugovës u bë fenari ndriçues I Kosovës dhe I krejt shqiptar. Mustafa përmendi të arriturat e qeverisjes së vendit nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Kemi rritur ndjeshëm shkallën e punësimit, kemi stabilizuar financat e shtetit, kemi krijuar raporte të shkëlqyeshme partneritete me Fond Monetar Ndërkombëtar dhe me Bankën Botërore. Për vitin 2017 buxheti I Kosovës që aprovuam pranë ose sot mëngjes do të jetë mbi 2 miliardë euro. Foli edhe për demarkacionin, tha se gabohen të gjithë ata që mendojnë se koalicioni qeverisës nuk I ka votat për ratifikimin e kësaj marrëveshje. Ne jemi të vendosur të punojmë që sa më parë të adresojmë çështjen e demarkacionit kufirit me malin e Si. Në Kuvendin e Republikës Kosovës, gjithë ata që gëzohen se koalicioni qeverisës nuk I ka mbi 80 vota për ta ratifikuar këtë marrëveshje, edhe për shkak të se përfaqësuesit e pakicës sërbe ende nuk janë në gjendje që ta angazhohen për subjektivitetin shtetëror të Kosovës, unë mendoj se gabojnë rënd. Kryeministri Mustafa I dërgoi mesazh opozitës se LDK është e gatshme për zgjedhje në çdo kohë. Zgjedhjet e përgjithshme në vitin 2018 janë shans I Lidhjes Demokratike të Kosovës. Dejoni të dërgojnë mesazh opozitës sonë se Lidhja Demokratike e Kosovës është e gatshme për zgjedhje në çdo kohë. Kryeministri dhe kryetari I LDK-s Isa Mustafa u zotua se do të vazhdoj punën për jetësimin e vizionit të Lidhjes Demokratike të Kosovës për realizimin e interesave të shtetit dhe qytetarëve të saj.